Nuk është një gjë e mirë që demokratët nuk përballen me njëri tjetrin në këto bashki, në këto ku kanë arritur vetë strukturat e partisë demokratike me strukturat e rritëmelimit një farë dakordësie se si do të bëjnë këtë garën në lokale, në zonat e tyre. Jo, për mua absolutisht nuk është gjë e mirë, sepse mos pasi e kandidate e partisë demokratike zyrtare në 61 bashkitë zvoglon forcën e partisë demokratike. Është ajo që thash, demokratët kanë 8 vite që nuk e shohin emrin e partisë që ata kanë votuar gjithë jetën në fletën e votimit, dhe kjo gjë i demotivon ata për të vazhduar dhe për të mbështetur partinë demokratike zyrtare. Dhe nga ana tjetër, një parti demokratike që humbet është zero, nuk ka rëndësi sa vota merr, nëse ti humbet, ke humbur, ndërkohë që vota për subjektin është ajo që mbetet. Po, në këto kushte, Partia Demokratike duhet të forconte strukturat e saj në 61 bashkit, që të bëhej gati për betejën e 2025-s. Që të bëhej gati për betejën e 2025-s, duke patur njerëz të rëndësishëm në të 61 bashkit, duke patur kandidat për kryetar, duke patur struktura, duke patur struktura të angazhuara në fushat, i karikon edhe për fushatën e 2025-s, se nëse ti i lë njerëzit, po themi me që morëm Elbasanin, struktura Partisë Demokratike në Elbasan tani nuk do të bëj fushat për një kandidat caktuar. Është, themi do bëj fushat për këshillin, po është ndryshe fushata për këshillin dhe ndryshe fushata për kandidatin. Dhe struktura demotivohen në këtë mënyrë dhe dobësohen dhe vinë më të dobta në 2025 në zgjedhjet parlamentare. Pra, ndryshe e njëta dobësim dhe një goditje më e madhe, sepse vetë Zoti Berisha tha çdo kandidat që del nga Partia Demokratike është kandidati Edi Ramës. Po, atëherë, pse nuk zbatohet kjo dëshira për të mos i futur demokratët në betejë në të gjitha qytetet, po zbatohet në disa qytete? Ja, për shembull, një qytet i rëndësishëm është Tirana, që fare mirë mund ta kishte mbështetur kandidatin e zotit Berisha, zotin Këlliçi, edhe pse ai ka thyer Hersin, ka mbështetje në strukturave.